Thash, tani të shikojmë atë rivënien anësore, shumë gjatë Gunnarsson. Ka si një këndore, ë? Janë shumë të rrezikshëm. Shikoni, ky është motivi që Kiri ka shumë lojtarë tek zona. Dhe asnjë pranë tij, të gjithë janë aty tek zona, sepse të gjithë presin krosimin që vjen në dorë. Çani ka fituar dyluftimin ajo. Është aty topi dhe topi shkon në rrjetë. Është i rregullt goli. Shënojnë islandezët. Sadiku Meha Sadiku Meha i rregull pozicioni Meha është në zonë Krosimi është të dytë Krosimi me një Edgar Çani Mundoi por nuk mundoi miq Mundoi por nuk mundoi Edgar Çani në festë që Mustafa Kombinimi, po ta shikoni aksionin që nga fillimi ishte i mrekullueshëm, që nga luajtja e topit, që atje ishte i mrekullueshëm aksioni. Kombinime perfekte Mea. Minuta lojë ende. Vazhdim të jemi barazimi me një, janë islandezët tek porta jonë. Do të jetë ja. Dhe çfarë goli. Ka shkuar në rrjetë topi e pabesueshme.